Si merë mbrojtën 4 zgjidhje 25 prillit. Në fakt, për çdo moment që Shqipëria kalon një proces zgjedhor, kodi elektoral për legjislacionin për objektet e rëndësisë së veçanta kushtozon marrjen e tyre në dorëzim nga forcat e ushtrisë. Sot ushtria është paraqitur pranë SPAK-e GKKO, por jo vetëm këtu, në shumë objekte të rëndësisë së veçantë për të marrë në dorëzim planimetrin dhe presë shtunës në mbrëmje deri ditën e martë në mëngjes. Ata do të kenë përgjegjësinë për sigurinë e rendin e këtyre objekteve të rëndësisë së veçantë, përfshi kryeministrinë, radio televizionin publik, prokurorinë gjithme, prokurorinë e kryeqytetit, prokurorinë e posaçme kundër krimit të korrupsionit, gjykatën po ashtu, gjykatën e apelit, gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë, janë një sër godinash të shtrirë në territorin e Republikës së Shqipërisë, portet, aeroportet, pra merren në dorëzim nga ushtria si objekte të rëndësisë së veçantë. Kjo shpjegon ato pamje që ne kemi transmetuar dhe jemi duke raportuar. Do doja ndalesha vetëm për u markohet edhe tek një vendim më i fundit i gjykatës penale të kryeqytetit për ta u lënë me kollarin personin i cili me veprimin e tij tronditi opinionin publik ku me ato mjet do donte të sulmonte apo të përplaste një grua shtatzan dhe një shtetas tjetër, teksa ishin konfliktuar në rrugë, konflikt ende i pasbardhur, por nga ana tjetër ndryhyra një efektivit policisë shqiponja u vlerësua si një akt heroik, parandaloi një ngjarje e cila mund të kishte një bilanc mjaft tragjik. Të ndodhur në Lysbërisht kryeqytetit vetëm disa ditë më parë dhe për të Taulant me kollarin gjykata dhe gjyqtarja Vjollcës Fajo ka caktuar arrest të burg. Po ajde.